Hello everyone, përshëndetje të gjithëve. Ja ku jemi përsëri së bashku me një video të re. Kjo është video ime e parë e gjuhës angleze me përkthim në gjuhën shqipe. Unë këtu kam një libër shumë praktik që përmban 6 nivele me tekste dhe fjalor në mënyrë shumë të thjeshtuar. Unë ju premtoj do jem sa më i qartë me përkthimin për t'ju ardhur në ndihmë sadopak të gjithë atyre që janë të interesuar që të mësojnë anglisht hap pas hapi. Qëllimi im është që ju të jeni të kënaqur me të lexojmë tekstin në gjuhën angleze, pastaj do të rikthehemi që ta përkthejmë atë. Pasi të kemi mbaruar me përkthimin e tekstit, ne do të nxjerrim fjalët e reja dhe do t'i shpjegojmë ata në mënyrë shumë të qartë e t'i përkthejmë. Lion and the rabbit. A cruel lion lived in the forest. Every day he killed and ate a lot of animals. The other animals were afraid the lion would kill them all. The animals told the lion, "Let's make a deal. If you promise to eat only one animal each day, then one of us will come to you every day. Then you don't have to hunt and kill us." The plan sounded well thought out to the lion, so he agreed. But he also said, "If you don't come every day, I promise to kill you, all of you, the next day." Each day after that, one animal went to the lion so that the lion could eat it. Then all the other animals were safe. Finally, it was the rabbit's turn to go to the lion. The rabbit went very slowly that day, so the lion was angry when the rabbit finally arrived. The lion angrily asked the rabbit, "Why are you late?" The rabbit replied, "I was hiding from another lion in the forest. That lion said he was the king, so I was afraid." The lion told the rabbit, "I'm the only king here. Take me to the other lion and I will kill him." The rabbit replied, "I will be happy to show you where he lives." The rabbit led the lion to an old well in the middle of the forest. The well was very deep with the water at the bottom. The rabbit told the lion, "Look in there. The lion lives at the bottom." When the lion looked in the well, he could see his own face in the water. He thought that was the other lion. Without waiting another moment, the lion jumped into the well to attack the other lion. He never came out. All of the other animals in the forest were very pleased with the rabbit. Like the text. The Lion and the Rabbit. Luani dhe lepuri. A cruel lion lived in the forest. Një luan mizor jetonte në pyll. Every day he killed and ate a lot of animals. Çdo ditë ai vriste dhe hante shumë kafshë. The other animals were afraid the lion would kill them all. Kafshët e tjera ishin të frikësuara se luani mund t'i vriste e t'i hante të gjithë ato. The animals told the lion. Kafshët I thanë luan, "Let's make a deal. Le të bëjmë një marrëveshje. If you promise to eat only one animal each day, nëse ti na premton që do hash vetëm një kafshë në ditë, then one of us will come to you every day. Atëherë njëri nga ne do të vi tek ti çdo ditë. Then you don't have to hunt and kill us. Atëherë ti nuk ke pse na ndjek e na vret të gjithëve." The plan sounded well thought out to the lion. Plani ju duki mirë luanit. So he agreed. Kështu që ai ra dakord. But he also said, por ai gjithashtu tha, "If you don't come every day, nëse njëri nga ju nuk vjen çdo ditë, I promise to kill all of you the next day." Ju premtoj që do t'ju vras të gjithëve ditën tjetër. Atëherë fjalia "if you don't come every day" përkthehet nëse ti nuk vjen çdo ditë. Nëse ti nuk vjen çdo ditë. Po për t'i dhënë kuptim tekstit, kuptimi është nëse njëri nga ju nuk vjen çdo ditë.
Le të fillojmë më poshtë. Each day after that, çdo ditë pas asaj, one animal went to the lion so that the lion could eat it. Kështu që një kafshë shkonte çdo ditë tek luani, kështu që luani mund ta hante atë. Then, atëherë, all the other animals were safe. Atëherë, të gjithë kafshët e tjera ishin të sigurta, rrinin pa frikë. Finally, më në fund, it was the rabbit's turn to go to the lion. Më në fund, erdhi dhe ishte radha e lepurit që të shkonte tek luani. Turn, radha. Go, shkon. The rabbit went very slowly that day. Lepuri shkoi shumë ngadalë atë ditë. Very slowly, shumë ngadalë. So the lion was angry when the rabbits finally arrived. Kështu që luani ishte shumë inatosur kur më në fund arriti lepuri. Finally, më në fund. The lion angrily asked the rabbit. Luani me inat pyeti lepurin, I inatosur, I zemëruar. Why are you late? Pse erdhe me vonesë? Lepuri ju përgjigj. I was hiding from another lion in the forest. Unë isha I fshehur nga një luan tjetër në pyll. That lion said he was the king, so I was afraid. Ai luan më tha që ai ishte mbreti, kështu që unë isha I friksuar. The lion told the rabbit. Luani I thot lepurit. I am the only king here. Unë jam I vetmi mbret këtu. Take me to that other lion. Më udhëheq, më dërgo tek ai luan tjetër. And I will kill him. Dhe unë do ta vras atë. The rabbit replied. Lepuri ju përgjigj. I will be happy to show you where he lives. Unë do isha I kënaqur të të tregoj ku ai jeton. The rabbit led the lion to an old well in the middle of the forest. Lepuri e udhëheqi luanin në një endek ose poset të vjetër në mes të pyllit. Middle në mes. The well was very deep, with the water at the bottom. Endeku ishte shumë I thellë, ose poseta shumë e thellë, dhe kishte në ujë në fund. The rabbit told the lion. Lepuri I tha luanit. Look in there. Shiko atje, vështro atje. The lion lives at the bottom. Luani tjetër është në fund të hendekut, ose të posetës. When the lion looked in the well, kur luani pa në fund të posetës, he could see his own face. Ai mund të shikonte fytyrën e tij in the water, në ujë. Ai mund të shikonte pasqyrën e fytyrës së tij në ujë. He thought that was the other lion. Ai mendoi se në fund të endekut ishte luani tjetër. Without waiting another moment, pa nxituar, ai u hodh në endek. To the other lion, tek luani tjetër. He never came out, por në fakt nuk ishte luan tjetër, sepse ishte thjesht pasqyra e fytyrës së tij në ujë. He never came out. Ai nuk doli kur më. All the other animals in the forest were very pleased with the rabbit's clever trick. Të gjitha kafshët e tjera në pyll ishin shumë të kënaqur me mashtrimin e lepurit. Unë le të vërtetojmë fjalët e reja. Fjalët e reja janë të nënvizuara me të zezë në tekst. Le të shikojmë ata. Plus kemi dhe shembujt që
e bën më të lehtë që të kuptojmë fjalorin. Afraid I friksuar. When someone is afraid, they feel fear. Kur dikush është I friksuar, ai ndjen frikë. The woman was afraid of what she saw. Gruaja ishte friksuar për atë që ajo pa. Agree është të bish dakord me diçka, të kesh të ndash të njëjtin mendim me dikë tjetër. To agree is to say yes. Të bish dakord për diçka që të thuash po, or to think in the same way. The food is very good in that restaurant. Ushqimi ishte shumë I mirë në atë restoran. I agree with you. Unë jam dakord me ty. Angry. When someone is angry I natosur. Kur dikush është I mërzitur, they want to speak loudly or fight. Ata duan të flasin me zë të lartë ose të ndeshën. She didn't do her homework. Ajo nuk I bëri detyrat e shtëpisë. So her father is angry, kështu që babai I saj ishte I mërzitur. Arrived të arrish. To arrive is to get reach some places. To arrive të arrish në një destinacion. The bus always arrived at the corner of my street at 4. Autobusi gjithmonë arrin në cep të rrugës tek shtëpia ime në orën 4. Attack sulmoj. To attack is to try to fight or to hurt. To attack është kur sulmon dikë të ndeshës ose ta lëndosh. The man with a sword attacked the other man first. Burri me shpatë sulmoj burrin tjetër. Bottom. The bottom is the lowest part. The bottom of my shoes has a hole in it. Pjesa e poshtme e këpucës ka një vrim në të. Clever, kur dikush është I zgjuar. When someone is clever, they can solve a hard puzzle or problem. Kur dikush është I zgjuar, ai mund të zgjidhë një puzzle të vështirë ose një problem. The clever boy thought of a good idea. Djali I zgjuar mendoi për një ide të mirë. Cruel, mizor. When someone is cruel, është I keq. Kur dikush është I keq, they do bad things to hurt others. Ata bëjnë gjëra jo të mira për të lënduar të tjerë. Finally, më në fund. If something happens, finally, kur diçka ndodh më në fund. Hide. To hide is to try not to let others to see you. To hide është kur hashihesh e nuk të marrë is to look for search for an animal to kill. Hunt të ndjekësh të gjuash. Long ago, people hunted with bows and arrows. Ko më parë, njerëzit gjuanin me harqe dhe shigjeta. A lot është shumë. A lot means a large number of or amount of people. Shumë do të thot një numër I madh njerëzish, kafshësh e gjëra të tjera. There are a lot of apples in the basket. Aty janë shumë molla në një. Middle është në mes. Në mes të diçkaje. Moment. Një moment. A moment is a second. Momenti është një sekond. Or very short time, o një kohë shumë e shkurtër. I was only a few moments late for the meeting. Unë isha vetëm disa minuta me vonesë për takim I kënaqur. When someone is pleased, kur dikush është I kënaqur, they are happy. Ata janë të gëzuar. She was pleased with the phone call she received. Ajo ishte kënaqur me telefonatën që ajo mori. Promise. To promise is to say you will do something for sure. Të premtosh është kur bën diçka me të sigurt. He promised to return my key by tomorrow. Ai premtoi që do ta rikthente çelësin tim deri nesër. Reply, përsëris, përgjigjem. To reply is to give an answer or to say back to someone. To reply, të përgjigjesh, është të japësh përgjigjen dikujt kur të thot diçka. She asked him what time his meeting was. Ajo pyeti atë kur ishte takimi. He replied, ai ju përgjigj, at 3, në 3. Safe. When someone is safe, kur dikush është I sigurt, they are not in danger, ata nuk janë në rrezik. Put on your seat belt in the car to be safe. Vendosi rripin në makinë që të jesh I sigurt.
Trick. A trick is something you do for another person. Mashtrim është kur ti mashtron një person tjetër. A trick. His card trick really surprised us. Mashtrimi me letrat, mirë. Now, so you use well to say that something was done in a good way. Ti përdor mirë për të thënë se diçka është bërë në mënyrën e duhur. The couple can dance quite well. Çifti mund të kërcente shumë mirë.